Mirë mbrëma. Sonte du me folë për edukimin sistemor. Çka është edukimi sistemor? Edukimi sistemor është ai lloj edukimit i cili e komplementon edukimin formal. Do të thonë komplementon edhe kompleton edukimin formal aktual. Si këtu edhe në botë, njësoj është puna. Edukimi sistemor thotë kështu, secili prej juve, një me një, jeni reprezentues ose përfaqësues i një sistemi të caktuar. Deshtët apo s'deshtët, kjo është fakt. Do të thonë secili prej juve e përfaqëson një sistem. Se a jeni të vetëdijshëm se cilën sistem jeni të përfaqësu, ajo është çështja juaj personale, po vërtet është që jeni një dëshmitar, një përfaqësues i një sistemi. Kur e shtron pyetjen cili sistemi takoj edhe çka përfaqësoj, kjo është ngushtë e lidhur me pyetjen kush jam unë edhe çka unë bëj. Për me gjetë përgjigjet në këto pyetje, si për herë, ato që ka thonë çdo filozof, e çdo profet, e çdo njeri me dritë që ka shkene për këtë tokë, është ligji i parë, sharti i parë i tushnisë, njehe vetën. Për me njoh vetën janë 3 nivelet, se ti përmend vetën e kalume, tash du me prezantu modelin e parë tem autentik e original, cilin e kom titullu sistemi, modeli shpirtnor i qenjes. Do me thonë modeli shpirtnor i qenjes njerit, me njoh vetën kush është. Kjo shkon direkt në thellësinë më të madhe të psikës njerëzore, në gjyksin e njerit, në përmbajtjen mitologjike, në vendin prej ka vinë ondrat natën që e shihni, edhe ma thellë s'u shkon me një fjalë. Qysh kom rri aty, është shumë thjesht, secili ka udhën e vet studimit edhe zhvillimit, derisa punesha me vjet tona me një model të nivelit emocional, që nivelit 2 të ekzistencës, ja nisa me pa që ka hala diçka për funi asoj pune. Ma mësu se cili e spjegoj këtë modeli i shikufizum aty, edhe nuk e adresoj për në arsye, që ka më përënia, që ka mu, që ka dit, veç me emocione. Emocionet janë okej. Ajo është, do të thonë, baza ditore që është qysh po njeri, happy-a, i dhnushëma, i frustruma, i gëzuma, i shituma, ke qysh ke mua veti, po për funi ka hala diçka që i shtyn që ato emocione me dalë në pah. Ato emocione e diktojnë në vendimarrjen të cilin njeri e racionalizon përmes intelektit. Edhe kur e gjitha qatë qasje, qysh mi qasë vetën, qatë shfellë mitologji, me sy qelë, pa flejtisht, pa marrë kur gjë, se njerëzit një plot që janë djemë të mirë, ka një shkollë të kryme, ka një familje, punojnë në rregull, ka një jetë të rregull, kanë tituj, formalisht pregaditën, do të thonë, e kry një orar pune a 2, sa problema e punë, po janë të lyp hala diçka që se kanë gjetë, ose në vetëdijshme, ose pa vetëdijshme. Zakonisht, ato e shprehin kur dalin na herë me shoshni, e çonja një pak, bile përkohësisht me ik realitetit për ishmërisë një të jetu. Tash, kur njeri varet prej substancave të jashtme për me mbrëmje të gjendje të qenjes, aso jetojnë bashkëmëri jo e pështetshme e cila i bën dëm personit fjalë. Si muzikant për e kom di që droga nuk është rruga për me gjithë shërkata për ka tripi ose mirëqenja ose gjendjeve të qenjes që e bën njeri muni ma mirë. Prandaj, të e studiu nivelin emocional e pa që ka diçka ma thellë në psikën njerëzore që janë botnat mrena gjyksit. Për me letu këto, shkojmë kështu. Na po komunikojmë me fjallë. Fjalla është si përfaqja e komunikimit, gjua. Tash, është marrë e vërtet kur njerëz pizatën për gjuhe, për rregullat gjuhësore, që ti kam mësuar në shkollë, një protokoll saktuar aktualisht të pështëm.
thonë, ç'është të ndryshës banë? Kjo është sipërfaqe e komunikimit, kjo është nivel mediokritet i shprehjes e të kuptumit. Domethënë veç mediokri epizodet për rregulla. Ai që mjeshtë rregullat i kalon më të anash o të shpreh qenien e vet në mënyrë unike dhe autentike. Fjala sipërfaqe. Po kjo fjalë është e shtytën për e diçka pak më poshtë. Që janë? Emocionet. Që emocioni i parë, emoni, kollore sapi, emocioni i dytë, emo 2, emocioni i tretë, që emo 3. Në baza ditore, dhe në që ndjek njeri, femrat janë ma intuitive, janë ma emocionale zakonisht, po kjo nuk do të mi parallu mashku që mi njohë këtë emocionet dhe me ditë mi detektua mi shprej vetë. Këtë qëto artist i mirë e ban këtë punë. Emocioni pari 2/3 që e shtyn një fjallë caktume, cila do fjallë, shembull general. Tu pas punu me vjetana, modelin emocionale pa që ka haladi shka më thellë. Dhe kjo më buni që natën e 21 dhjetori 2006 me gjithë qasën unike tem për të botnat mrena gjyksit. Aty ku janë njësë realiteti, era vërteshmëris, me pa që ka hala shumë qka për të asaj që jena tu e pa me sy, që të botë. Edhe trun njërit është hata më rëkulli që shpona, vasisht që janë njësë një përdojnë. Trupin e kemi vegët shprejës, shpyrti është arsyeja e ekzistencës, trupi është arsyeja e bashkë me mendjen e ignorancës, të cilin njëri do të me eduku gjatë jetës këtë botë. Edhe gjeta mënyrën qysh më qasë botnave mrena gjyksit. Ka lama ta fjalla, 3 nivelli emocionale, tash këto janë njësë muhabeti. Kur këshyr njëri përfun emocioneve, shka gjonë, është botënat. Bota një, bota që kjo botë që pedojnë, që është e përdit kur del, kur i të shpia, kur i ka do që je, bota një, ka pilot mrena gjyksis, bota një. Bota 2, edhe bota 3. E kështu. Pero me ka 3, për arsye të thjeshtësisë shpjegimit, kur që shpak më shumë. Të e ditë mënyrën, qysh më qasë të në botnave, njeri janë nisë mi qesë sytë. Ashtu që, me pa përmbajtjen e mrena vetës. Kur njerëz t'i shtyjnë diçka me vepru, me mendu, prej mendimi, zakonisht rrjedh veprimi. Kur i shtyjnë diçka njerëz me vepru, ai mas pari ato e ka fisqerun e qysh në trunin e vet. O ka proceset me nume, zakonisht me një zonë në vetës, i cili shprehet me fjalë. Pja bëj qështu, pja bëj qështu. Fjalë e kur thuhen me një vend të ngjituna me emocion, çon bindje. Pra bindjet janë struktura fiziologjike mas pari trupore, të cilat e diktojnë në mënyrën që është njeri e shoh botën. Po janë perceptime, janë strukturë, janë thjerza, tipik thjerza optike, si gjyzllëkt, që e diktojnë botë shikimin. Pra një njeri keni, se si dhe prej juve, muhabet me njerëz, kur ka debat, tika ose ku do që nga një njerëz të bu debat, ose shkëshyrin shkaravitën për Facebook, e shene që ata që janë pizat mas shumë që janë ata që janë të bindun në strukturat e tyre konceptuale. Thonë konceptin e ka zat, përkullet në baza ditore, ne ose pa dhe dime. Edhe, ato bindje janë grupe fjallësh të cilat janë të shtytëna prej një grupi emocionesh, e të cilat emocione, këto është kyqe, janë të shtytëna prej një ose ma shumë botënave.
Pra fjala është e shtytur prej një grupi emocionesh, të cilat emocione janë të shtytuna prej diçka ma thellë mrena njerit, që janë botnat mrena gjoksit. Jungu i ka quajt arketipet, Campbell i ka quajt mitologji, thonë natyra, pjesa e realitetit të vërtet, realitetit shpirtnor. Tash truni i njerit është instrument, sikur trupi i njerit që është instrument i shpirtit, që është arsyeja e ekzistencës. Sa ma mjeshtër njerin këtë botë, qaq ma mirë e zotnon trupin e tij si vegël i shprehjes. Ktu kanë përparësi artistat edhe sportistat, sepse vazhdimisht janë të ushtru një instrument, kofte instrument trupi, për mu shpreh qysh ata dojnë. Por që janë të marru mu shpreh. Kur trunit ja mohon të drejtën për mu shpreh me fjalë, ai ka me gjetë një mënyrë për mu shpreh ndryshe. Fjalët janë për dishmëri e zakonshme që njeri merr që thonë amerikanët for granted, i merr të dëbome, i merr hazër, gjosia, diçka që e një prit me njës, bon muhabet me njerëz, edhe në shkollë po ashtu foljet, edhe ato e merr si të qenë atë punë, do thonë që është hazër. Po kur e mohon ti ato, ke shpreho, po mos i përdor fjalë për mu shpreh, ata janë nis mu kridh brenda vetes me gjithë mënyra të tjera shprehjes. Zakonisht shkon drejt emocioni. Por, nëse i thu vetes me mohu edhe emocionin si mënyrë shprehjes, fjalën bashkë me emocion, nivelin 1 edhe nivelin 2 të ekzistencës, atëherë shfaqet diçka që e shohim veç gjatë natës kur sheh ëndër. Do thonë, natën i sheh ëndra, edhe nuk e din që je në ëndër përderisa unë i ki qilë syt me pa që ku i kon ëndër. Niveli 2, niveli 3. Niveli parë i vedijes, niveli 2 i vedijes, niveli 3 i vedijes. Kur e mëson mënyrën për mirë qas vetës, nivel të bodave, të nivel të realitetit shpirtnor, atëherë bota e njës më bojë interesant, sepse me një qëllim, mund është me pa me sy qelë se shka kemë randa vetës. Mund është me pa se çka po të shtyjnë mendimet. Mund është me pa se çka po shtyjnë njerëz në vepru. Mund është me pa gjana për të cilat lexon vazhdimisht në përshkrimet e shejta, prej Tevratit deri te Kurani, do i përfshi edhe shkrimet e lindjes lartë hinduse si është Gita. Mitologjia është shumë e rëndësishme, sepse puna aty e bën njerin mu shpreh me lehtësi. Do të thonë, rëndësia vetme këtë jetë është lehtësia. Po ai që është mjeshtër, për të cilën do lami shprehet lehtë. Ai s'ka me menu, cilat çysh ka rregulla në shkollë, që i ka mësuar mësuesi i cili kom papagallin i librës. Po shprehet moment, çysh vjen momenti për të gjithë ndaj momentit, se ato jetu momentin. Nuk hupet as mas tatmos, as nuk epizot në kalumën, në mendime isha. Do me thonë, për mu shpreh në moment, qysh je, me pas shprehjen tonde unike, autentike, me do e mos se gjithë qysh, do të me këshyr në botnat më rena gjyksit. Ky vend është vendi ma serioz, ku njeri mundet më qas një jetë. Sepse ndryshimet, përkatësisht lirimet e vetës në atë vend ndikojnë komplet në trupin e njerit. Jam duke folë nivel fiziologjik. Thonë, nëse trupi ka nivelet e thellësisë, kemi pa naj kumbull, mas me që kumbulla. Kumbulla ka lëvorën, fjala. Kom shtilë, se në mëdhën që e fjala. E ka pjesën e mrençme, se ne hajmë që në emocionet, edhe ka bërthamën, që janë botnat, po ka edhe bërthamën e bërthamës, që janë nivellet e botnave njona për fundit tjetrës. Është shumë interesant. Kur e mëson këtë teknikë, mirë qas vetës mrena, kur mësosh mirë qas vetës, kjo bën që ka dalë me anis mirë qelë sytë. Njeri ka dy poshtë sytë.
sytë që pishe edhe sytë e zemrës. Kur merti, mi ngasmu ka pak sytë e zemrës, edhe veshët e zemrës. Edhe nivelin sensual të kuptimit, dhe më thonë që kuptan hala pak qyrë, popullo që thonë sheh me shpind, njerëz të tillë në rritën tek këtu mundi mi pa edhe sa mi gjetë, atëherë kemi të bëjmë me një njeri të edukum, që ka sens para se bashkë se du se me thonë diçka kjo ato e ditë, çka ka ai. Para se ai më anis me eksploru me një agent që e ka programu, ky mor më atë depërtu agentën tej. Edhe me ditë një loç të muhabetit se çka ka, ku e ka qëllimin, ku e ka interesin e tij, që ka konceptu në tru. Se po në mend shumica njerëz janë të çtu të parë të sill, nivel sipërfaqes. Po kur vjen një njeri i cili këtu e ka mjeshtrin, bën në mend çysh e lexon këta. Sikur llasiret e për ton, tej. Në edukimi censor vjen pikërisht këtu, nivelin shpirtnor. Do të thonë kur je i vetëdijshëm që në gjyksin tënd ki botna, njësoj si që kjo që janë të enda qëtu, që kjo 3D dynjaja jonë, të sejet janë pash realja dhe pash vërteta sigur kjo këto. Atëherë, marrin kuptim fjallët e perenis, cilat thonë lavdu ko Zoti pronari botnave, që ka botna. Edhe në ato botna, e sheh sa është i fuqishëm ndryshimi që vjen prej tyt. Do personalisht unë nuk bëj ndryshim personal, bëj lirim personal, çlirim personal. Kur lirohesh personalisht, është shumica njerëz janë të kapslëk kanë nivel që do të thonë nivel censor janë zonë kaps. Për ati kapslëki mundohem me përdor trunin pa në zgjidhje shoqërore. Edhe kur jetin kapslëk nivel censor, dhe vetëm çka duhesh me bu është me pinë laksativ ditunie, i cili shën drejt këtu. Me pa me sytë e tu, se shka të shkaktu ata muhabeti. Këtu, fjallë janë nisin mu paku, se s'ki fjallë. Në gjdo mjeshtër, ka shkru, është prej. Në fund ka thonë, falni ma fjallë, s'po mund me kallëzu ato që jam të e përjetu. Se fjallë janë, qëto? Që kjo është arsye. Ata mjeshtër, dhe vërtet, që kanë hes për mi këto, prej profetet e poshtë, kanë pas symi pa qëto. Okay? Edhe këto kër vjen, kër e kiti duke një ditore, me mujtë një qasë më analizë, me pa, se shka po t'i shkakton qëto emocione në nivellit dytë, edhe shka po t'i shkakton qëto mendime në nivellit pare, bindje, strukturat bindjeve, atër të ka dalje se dynjaja koka interesant, po mu i ka njeri këtu mrenë moratu, me bo mjeshtërit vërtit, njashtë, qëtu ku je? Pa i pizat mas koncepteve shtetënore, e mas partive, e mas feve, e mas çdo grupacioni piramidal rrethore cili që janë kordh, edhe ma vesh në i prek me perëndisë se ndaj për aty. To më janë sekte, janë struktura hipnotike, në krye me shkollimin, sistemi shkollimit do i pari, sa ju që janë gjemat këtë ty një tjerave, pashka genialitetit të ekspertërt dhe të arsimit aktual, edhe bëhet njeri lodër poshtërsie. Zakonisht, ta shpjeve zatoj, me një sistem vërtet të edukimit, lakuria do të me kun kjo. Ja njës me 0 të 18 vjetë, që të 18 që, ku shkallën dhe për sistemin hynor të edukimit, edukim sistemor, edukim bazik censor, kur i bon 18 vjetë, është jas kyfter, jas shqyponjë. Njëre që mbret me sy e shpan e bjeron cilin do koncept. Edhe kërkush nuk mund në ljujt Google matë njëri. Se të bon 18 vjetë, e ki drejtsin pas tërtin, laserike, atër vazhdo në pjesën tjetër, sot kalon për e një, ki sukses absolut në ato që e bon, edhe pak para se janis në përfundu janis me nda me botën, mësimet, eksperiencën që ke pas. Mjeshtë njeri bot veç mas eksperiencës jetësore, jo për para. Këtu shka ndodhë. E kry një bachelor, hajde po thonë bachelor është një nivel i cili do të më kry, okay? Edhe me një epizodën master më bu mjeshtër, në shumë të mjeshtër do më thonë një njeri i cili kënon në punën e ti, i cili kur prek një sen aty bëhet gjenet e punë, që ajo mjeshtër.
E këta me ne dojnë më bu mjeshtër, merë, do më bu master, që të më bu master kër i duduk, i mshelt, as një tingull së më shmeshit. Edhe kur t'je bu mjeshtër, nëse bosh me veç mas eksperiencë, dhe më thonë, masteri është ai cili ka kalu një kilometrazh, din shka me folë, ka rapi dardës si në stradini, që si ka pranu, që kjo kuptimi ati tregimi, si ka pranu kërkon që s'ka rapi dardës, ai s'din shka me folë, i duduk është jashtë. Ti, a ke rapo, ti falë, ti din shka du shumë mua, kalon eksperiencë, atëri i mjeshtër. Edhe mas asaj ekspertize, e ban edhe formalisht një punim teorik, që që disertacion apo doktorat, edhe ma ato e përmbyll një cikël profesionalo qensor. Do me thonë që ke po sene jo që formalisht nivelli si përfaqësor i edukimit që nivel fjallit ka thonë, po që kush je ti që e bën atë punë, do thonë ti jo që ka bën, po shka je, po nivelli qensor, për punë emocione, nivellin shpirtnor, që thash nivelli botave. Këto, me dojë mos, dohet një parakoshto kryesor si ata që din e parasupozojnë, po dohet me dojë mos me thekso që njeri dohet me njoft krijuesin perëni. Ata që janë ateista e kondër e ata që janë idhujtar për betun, mos i jeni këtij muhabeti, sepse keni mungull, qysh veç jeni ngull në këtë dynja se një të nda. Okay? Jeni dështuar që se të e di. Këtu mund të më qas, veç a njëri që e një pereni, e den që ka pereni dikon që ka fuqi absolute për në tanë relativitetin. Okay? Pra, unë aty një flasë, ta tjetë janë mish për top, kotësi egzistenciale. Kështu që, pile është mirë, nëse nëherë së më shkam të po këtu të vequtëm ekspert, shansët në të fakta, po me bo një eksperiment, kemi danë zansat. Parente që nuk beson në ose janë kundër pereni si dan. Fëmijët e tyre me një klasë, fëmijët që e dinë që ka pereni dikon me një klasë. Edhe të njëjtëve ju jepen kurrikulume, ju silabuse ndryshme të adaptuar sipas kriteriumit të prindëve tyre. Edhe shenë gjatë viteve se kush po fluturon e kush po zvarritet si zvarronik. Okej? Çto bëhet studimi vërtet social. Nivelin e botëve në menaxhyksit është çështje individuale për më qasë, dhe me thonë, ka zova teknika para. Teknika para, më shprej pa ndimin e fjallë. Ta është me spjegu edhe ma detajisht, ma në trajnime seminare, edhe 4 syllabuzet cilat i kom dizajnu për nivelin bachelor, dhe thonë që i përcjellin studentat prej fillimit nivelli si profesor ditonist, viti tjetër është nivelli emocional, edhe i tjetër është nivelli shpirtnor, ren me ren për me kalu nivelin qensor të edukimit. Kur i kupton këto, kurrikulat e lanë tjera si latinini për mësusave profesora, ju do kënë hajgari qësh edhe janë. Jo në hajgari, janë ping-pong. Dhe si kur me pi një kafe, e provimi që dush kur dush. Lunë me provim si kur me topin, sepse ashtu do të me konë, do me konë mjeshtër ditonist, me pas ditonin dorë. Mirë. Këto punat e edukimi ka është e tillë si kur 2 vjeta që janë të urrej, je kap një unit jetën për fyti kap, edhe se qanë. Edhe vjen kalimtari i parë i këshyr, s'po bën zo, vjen kalimtari i dytë i këshyr, për thot kalimtarit i parë, që ky do të melshu që ka rrugë për fyti. Pse po thot pse melshu? Le ta lëshon njerë e të kallzoj tani pse. Që kjo është puna. Po par melshu dikush dikon prej fyti që rrugë edukimit tash, domethënë ke po të short e kanë mytë edukimin prej fillimit, kur këtë s'ka pas edukim të nërvell, me përjashtim tek këtu në mësuesit që ti ka të pak me perenis talent për atë punë, në baza individuale, jo sistemore. Atëherë njëri duhet më përvesh vetë, një qasë vizës të thellësisht. Kjo është proces të hap mas hapi, nuk është buton magjik me thonë strak edhe me nervy, ja. Kjo është duhet investim, duhet me këqyr, me rrotullu syt 100 edhe shkallë mrena, edhe me këqyr krejt shka ki tej jëm tej. Hap mas hapi. Shka gjon aty, ka me konë element surprize, befasije, që nuk ta ka marrë menja, që ti qash burt mire ke zonë vetën e qas i bullshit i gjonë mrena vetës. Që kështë arsye, që çdo një edukum me dëmë të përqan humble është nuk krekosët me letra e me kotësi, e me rrypazi e që janë dajak për se cilit ullës. Nuk e bonat ma bet, se e den që këtu jemi, jo për burat mirë, po për mja për më bu njerëz, që kjo shansë është në kalon për një me orë këtu, me kalu qëtë poligon tjetës tridimensionale, të e mësu e të e ditë kush je, edhe të e jetu arsyem pse ke li. Atë arsye, mundi me gjithë mas leti, të e qas vetës të tëllësisht. E shene, aty mësot njëri me da shopin për sheqerit,
Tvartėt ant pirranas, mjalt ant pivnerit, edhe thejr ant pilullës, edhe anzë ant pibletës. Kur të mësosh të mi dalu, halo pa i këshyr. Atëre ki sens, ki inteligencë, ki shkallësi, edhe me pak mund është me mri shumë. Si kur ki rri mirë, halo pa të ruzë gazin, kësem. Po, kjo bëhet, shtjoja për një, se të ka një pjekë një prej 18 vjetë, edhe shonjë, dhe më tonë, që ka zohë një njerës pilot, cili kanë jetën e mirë, kanë gru, kanë fëmi, kanë një presion të mirë, kanë të ardhuna të mira, relativisht mira, e që një jetë dinitalqme, dhe më tonë, si janë maskarej politiqare, partijashe, rrethore, pisa, po janë njerëz normal të një veni normal. Po njerëz normal, vend abnormal që Kosova du me konë shumë ishte një matë për me konë. E të tilt, pashka që janë të ngujum, qëtë nivel, me pak nivel të shtuit, dalin me shoshni në herë, me që mirë në e gotë të mënyrë që pak bide për një qasë me ikë pishtë realitetit, për mes substansave tjashme, asë në e fatymi. Unë jam strikt kundër tyne edhe si muzikant aktiv, kur bëshë muzikë. Pare e kom pas 100 shansa, e kom ditë mrena si ti në gjithë që nuk është e rruga, jo, pare e kom përgjigja. Sepse kom ditë që mrena njeri mundet me punu me vetën për mi gjithë që ato, mënyrat për mu shpëri edhe për mu një që mas miri. Nuk i folë për menim pozitiv, që vetëm djeu buzi qeshni, ndjeu një mirë në mënyrë që kur tu afuzin nga prava, ju vetëm buzi qeshni, jetë është e bukur, buzi qeshni. Ajo është niveli mediokër i ndryshimi personal. Ndryshim personal kemi miliona libra sot. E zakonisht janë sharlatan, cilët flasin ato që nuk i kanë përjetuar. Do të thonë, folin çysh bie pi dardhës, kur para pi dardhës. Unë këtu kom kalu bajegi kohë, sepse qasen që të vem, të qenjës është autentike, modeli parë, jem autentik. Je, që ma kalon për një, që ashtu. Të studiu këtu me vitet tonë, kom pa që këtu hala ka diçka ma thellë, kom gjithë qasin, e cilë është tansisht tonike, sepse nuk i përdor fjallë, as emocionet, edhe len qenjën më shprej një nivel shpirtnor, edhe me pa dalin para syve, ato që i ki mrena. Edhe është nivel as real, sa është realiteti që she kur jetu flejt në gjënë, si kur ondra që ti e për reali, ti e sajtoj edhe vetë realiteti. Njëjtë, veç të dalim që i qasësh me sy hapë, dhe me thonë she, me sy qel at your will që dhe djetu me vullnet tonë, i qasësh për bajtjes tonë. Thashtë njerë, para kusht që është besimi absolut një peri një ditonia që është ai i cili këtu i ka kriju këtu më rregullin nyshin njerë më janë isë mu vetë dishtë se u hapë mas hapi. Kur qasë është të, atëherë she se ku i bloku. Atëherë she se ku e ki nivelin shpyrtno, ku e ki shpyrtin, ku e ki vetën tonde, atë prezencën tonde autentike, në për cilat botën atu ka bloku, që s'po del fjalla lirë edhe veprimi lirë. Sepse këtu njerëz që flasin për fjallë lirë janë në robë. Këtu është shembulli më i shpeshtë në këtë vend, që për exaktoj që të dhe shembulli, është që rrejti shoshnor, që rrejti shoshnor, që ku e ki një njëri që ka pak drejtësi, një drejzë mrena rrejtit, i cili e njëni, sidomos, ku do në jetë, ha familje, ha në punë, ha në për politika, dika që janë të shkertu në për si rrallë, e shene që kjo mrena të njëri, ka një nuk ka këtë mod, ka dishka, do më thonë, ka një drejtësi, ka pak njerëzi, ka pak në treshmëri, po një njerëz që dën drejtësi e vetë është mrena rrethit, o si ku një bëll që i kënon, e që është mrena kafazit. A i kënon, letë kënon sot dush, po kangën e ti se njën kërkush. Edhe, vetëm fluturon, se kafazi e rëndë blokon. Nisa i rrethi shoqënor ja bën individit. E blokon në atë mënyrë që dush me konë veç mjeshtër i qasjes në thellësitë të qenjes tonde, në mënyrë që mi athdhëj ishtë në të shtira i thellë, mes me avjet as dojt as tezët, edhe më shtjeru. Dush me konë mjeshtër, me punu në baza ditore, me punu me vigilencë, me punu me zell absolut, edhe me di që rruga ekziston në natyrshme, komplet e natyrshme, pa kur farë substanse tjashme, mirë qas me në vetës edhe mu liru, mu bu njeri, mu bu. Do më thonë, ideja është mu bu vetja. Vetja, unike, autentike, është me tjilë. Që esim të njerë. Që e një njeri. Në gjyrë. Intelekti, mendja, antena, që një antena.
Tjena. Her. Nivell emocional. Edhe zez. Nivell shpirtnor. Ta gjana që sillen këto e diktojnë mënyrën që shpënon që janë t'jen. Shka pranon, shka jep. E diktojnë mënyrën qysh shqisat pranojnë informatin, outputin, inputin prej jashtit. Edhe diktojnë mënyrën qysh njeri vepran relacion me botën. Kretë që ka përmbati qëtu, është tysi për kretë këtë muhabet nalt. Baza e muhabetit, bërthamës të kumlës, është prej qëtuit që shtynë të nalt emocionet, i shtynë të nalt fjalët, edhe i shtynë të nalt veprat. Shtytjet e ka nivel shpirtnor njëri për herë. Ideja është për mu pastru, pastrimi është tema kyçe në çdo filozofi lindje perëndim. Në fund, këtë kanë folë për një të muhabet. Qysh me pastru veten, qysh me pastru që të njerëz po kam emocion ndjenja të përzira. Kur ka një ndjenja të përzime, aty është treguesi i parë që s'o puna mirë, që s'o paqt. Kur je pastër, kur fa një vëzi, ki shikimin absolut, do të thonë pastërtin, fjellësin, ndaj cilës ti në relacion me botën. Edhe kështu, tu vepru qëtu, tu e shliru vetën prej kapsllëkit qenësor. Emocionet këfjellën, prej emocioneve statike. Shka është emocioni statike? Emocioni statike është një emocion i cili fillon me një pikë të trupit, shkon me një pikë të trupit tjetër, edhe sillet mes aty në dy pikë, do të thonë, njerëz dikon përfundon dikon edhe më shumë të sillet. Tu sill emocionet, njerëz sillen e përrradh. Okej? Por njerëz që emocionet statike janë nxitsi, janë gozhdat, janë ngujuesit e njerit përrradh. Pizota ty ankoru si qeni Pavlove tap, ngu si kunç që lopan kunç që lidhin për kërbeshi, edhe mave sillet të kolla rrethit, s'ka shtim pi rrethit. Ato emocione statike të papastër, pa pastruar, sepse botnat mrena gjyksit që i shtyn ato emocione janë të pa adresuar. Kur e sheh ato botna, se çfarë botnë janë të shtyç ato lloj emocione, mundesh më tut, më shashtris me pashka sheh, edhe mundet me tu qelve dia me pashi ka dalë se muhabeti u ka shumë fell ndaj asaj që ka të ndodhur këtë botë. Kjo botë është simptom i botnave që i mrena. Atëherë, seriozisht secili çastet mënyrat, cilës në mënyrë për mu pastru, me anis mu po njerëz mu pastru, mu drejtu. Kur drejtohet njeri, atëherë informacioni është i njëjti. Prej kërjes, deri poshtë, do të thonë, këtë është një. Një, Zoti një, prezenca e Zotit një, trupin e njerit. Edhe informacioni që kalon në fund njeri është inspirues, që kalon nëpër. Nuk është me i blloku. Kur që nuk thot unë erpimie e bona. Vjen. I vetë cilën do mjeshtër, që s'do lami, qysh me bon, që me bon, thot nuk e di, qështu po mjerë. Si ku me të vetë ty, qysh po merë frymë? Çfarë përgjigja? A përgjigja, Allah e kom mësuar në shkollë, fillon kurrikullumin, mësuar më kallon, merë frymë, e që e frymë, se 18 vjet e para, as frymë s'ka marrë, qështu, veç mësues më thonë në shkolla që ka thonë. E jo, ai nuk ka ditë një, shkolla tentimi njerit për më bëj ditën. Është poligon, është një poligon që njerëzit ka marrë shumë për zemër për e me që isin diploma në përmur, krekosëm në stu PhD-a, do të thonë një zot runa, këto është mediokritet me 7 bulla, po jo është. Sistemi shkollor ka përdi, ka glabru shumicën e dynjas, për ai këtë buta ka punë të çika. Do të thonë, me kon qenë inspiruar, duhesh me kon i pastër, drejt, edhe ki ditonit frymëzuar. Frymëzimi vjen të e lyp frymëzimi do të thonë inspirimi, është çështje cila i vjen njerit që i marrun ja bën punën, kërkuna si janë me të pa në pak pa e pas, kërkuna nuk i bin gruni pa e punë tokën. E kiti orën të hund, se punon, s'ka grën, qosh e merr shatin, edhe hen ding, mësosh, me punë tokën me durët e tua. Toka, metafora trupit, e punon trupin mrena, këshysh ka kime në vetës, lirosh pesh ka kime në vetës, edhe hap mas hapi e gjon frymën edhe zonën e të vërtetës. Kështu pra, me pak fjallë, dhe ishta vish një bëni intro të modelit shpirtnor të shenjës të cilën e pata titullu zgjidhja.
sepse pa ta pa që një ndryshim që të bëhet qëto, krejt muhabetin si domino efektin të ranë, me emocionet e ratan, me fjallë të ndryshon, me perceptim të ndryshon. Kur të ki të ndryshon perceptime dhe ki inspirim, që shkon në për trup, që të ke basisti mjeshtër Markus Miller, ta është top basisti, ose kalon vull për krejt konat, muzika nuk janë nisë për meje, ajo kalon për mes meje. Edhe ka dallim shumë të madh në njëri që i vetëdijshëm për këtë punë. Unë jam veç përçues. Nisoj edhe Tesla ka thonë atë mohabet, nisoj edhe cilë të shkencëtari njëri ditën e urtë, njëri në sen e ka thonë. Kalon në për mua, nuk janë nisë për meje kur që. Se den që këtë njëri këtu përkohësisht vjen ose edukohet ose jo, ose ndryshohet ose jo, edhe kryen misioni i bën çfarë për kësaj dinjoje. Me bagazhin e vet mira të këqija. Çysh të kemi punë. Prandaj kjo kemi pak fjalë. Për më bu njëri, do të me këshyr fell, ku përshkon muhabeti. Nëse nuk këshyr fell, jetë nivel mediokriteti, jetë nivel debatgjive që ishin e për televizor, jetë nivel poshtërsive që ishin e për shkolla, jetë nivel wannabe PhD-ve, jetë nivel ekspertave të arsimit, jetë nivel çdo kuj i cili formën e ka zot, esencën e ka hup moti. Esenca vjen i shpyrtit. Aty e den një njëri realizum, çka do që ban, ka kuptim, ka thellësi, ka godet të prejke, sheqjo të fell muhabeti, ka eksperiencën, e jeton momentin, den me rnu jetën, sheqjo e njëri pasën, jo e pasën të kuptim atër, po e pasën qenë si që shpirtnisht të rreshqëm, wow, ka jetë aty. Qata e njës të vërtet që i zatetin me pakisë në botë. Kështu pra, faleminderit për vëmendjen tuaj. Lavdu kov Zoti për herë, për e njëja, i cili e bon njeri, ka na i vendosë në bon njeri. Faleminderit shumë, mirupafshim.